A jeni ju, jo ju personalisht, po si establishment më herët që e krijuat bandat Radoj Qiqa, gjithë këta me ato çfarë po insiston, edhe Blerimi edhe Kurti. Unë jam i bindur që Blerimi po më kujtohet që po flas, po do më hima fjalë se sa një floskull sante. Po do më hima më fjalë se sa që të refreni që është ashtu. Që ato që tha ju refren, që janë që ashtu, sikur që tha pak më herët. Refren, kjo po ju duket, po? Po, dhe se më thon që ata se kanë planuar, se pranojnë Kosovën, është diçka që e dim. Po vesh edhe me rreth veten që janë kon lojal. Edhe që është për një ditë. Jo, po jo s'ka lë, s'ka sistemi. Unë nuk besoj ninë që ka besuar këtu që ata janë lojal. Në çfarë se kanë besuar, domethënë ata janë kon, si janë kon mirë mend, kush do që ka besuar lojalitet. Po rrugës e kanë ndërtuar po, muslimi. Jo, tash e çita. Hajde më fjalë, çito po them, hajde im pak më fjalë kadal. Se na kem nevojë që ky popull më na ngu pak më fjalë. Kem nevojë me dal për te do shabllonin për nat me dhënë mesazhe se nuk ndajmë kur far shembullit të njerëzit. Përpiqemi me pak më nesens me hi, ta bëjmë një debat pak më të thellë. Të spa ku të lëmë përshtypje që për ne më kem, dim çka është shteti. Vish lëmë përshtypje që dim çka është shteti dhe kemi shqetësim në përbashkët. Apo dëni më thonë që mua mrapa, mrapa Albin Kurtin çdo hap në raport me Serbinë. Nuk mendoj që ka nevojë më thonë ju vetëm. Ka nevojë më thonë. Nuk kuptohet. Ka nevojë më thonë besoj. Nuk kuptohet. Edhe këtu nuk vuri këtu s'ka po jena politik. Kushtë që hinë këtu, për ne e sen këtu, ajo është idiot politik për mu. Këtu s'ka, këtu s'kim shka lazim për të fartime. Unë për thamë edhe po hinë ma fel. Kosova bon në shtetë në 2008, ma fel. Asë unë nuk besej që ka pas kush iluzion që serbet e Kosovës po e pranojnë, edhe me që pranojnë me i tu një shtetë pavarë. Po flasë për shumicin dërmuset të tyre. Unë këta, na këta kem nga eksperienca jonë. Po duhet me i dha kohë. Janë dhe ne vetë e me qëta që kemi ndërtu bashkë, po japëm kohë për me pa që kështë shtetë apo ndërtuot, si po shkojnë, a ka me ka përme shtetë, a ka mu njoftë, a s'ka mu njoftë, a ka me ka në kontestumë, a s'ka me ka në kontestumë, a ka me ndërtu status i rritik në dërkomtarë. Po na bletëm kohë, nuk i dham kohë. Vesh pak, vesh pak. Gjatë kohë, sa ju po thoni na i kemë dhonë kohë, ata s'kan pagu taksa, s'kan pagu rrë, kanë ndërtu struktura kriminale, të cilat janë në lista në dërkomtare të zeta, me zhveton, edhe na i qitën kokër shpinës, sovranitetin për një ditë. O blerem, i ndëgjum na këtu, na këtu i ndëgjum, on, na i ndëgjum, o blerem, do të menis më sjetë si shtetë. Po, grandaj unë po thamë, apo ka dalë, po, a di qush është zoti i shtëpis? Çështu si qeveria, shkon, ushtron sovranitetin dhe kushtet të shtëpis. Jo, si qeveria nxjerr djalin, ashtu si qeveria zoti i shtëpis nxjerrin djalin jashtë, mos e kthej shtëpi hiç. Ai shtehet në shtëpi hiç modjali. Kur si edhe çështu. Nga mu, zoti i shtëpis ndryshe cilët. Sot do të bëj fjalë për shtëpitën, për territorin tonë, për qytetar tu. Ne hin ma fell. Ky shtet ka nevojë më forcu. Ky shtet ka nevojë më zhvillu. Ky ka nevojë, ky shtet hala më njoft. Po flas për 2008 e të tjerë. Unë kështu e kam pa. Unë personalisht kështu e kam pa. Dhe për asnjë moment besoj, kushdo që ka drejtuar qeverinë në Kosovë nuk ka besuar që atje ata po e pranojnë shtetin, po janë të lumtur në me jetun në një shtet pavarur. Jo. Pse shtirja liçmërisë edhe kushtetueshmërisë në veri ku ka pengesë për zhvillim zoti Limaj. Ngatash. Dhe më pse po shkojnë ton kontra domosdoshmë shkon kontra. Edhe ka filluar që çashtu të ndërtohet një administrat, që çashtu me jo lojalitet të ndërtohet diçka, të normalizohet jeta, nisni fare kur relaksimi i marrëdhënieve, nisni lloj bashkëtese, koegzistencë, të jetojë njëri për anë tjetrit, tek ka dalë pranojnë realitetin e krijuar të Kosovës shtetet pavarur, sikur që kanë pranuar do këtu mamrana. Dhe këtë që kjo unë kështu kam pa këtë kontribut. Këtë që kjo çapo flasim ne sot, çka kemi bën? Ju thatë Lisa Serbska, Lisa Serbska, dhe këtë që të shkaj për mene, të kanë ordër prej Beogradi, prej presidentit Vučić, prej që aty një njerësve. Nga 2011, Serbia ka ndryshu. Shtipja e mështë, nuk është ledzuar mirë, për shtipja, nuk është ledzuar mirë konteksti e zhvillimim rajonale, nga qeveria jonë. Kjo për shtipja e mështë, nuk është ledzuar drejt pozicionin e unë dhe i Serbisë. Nuk është lexuar mirë momentumi i këtyre veprimeve. Nuk është lexuar, nuk është analizuar mirë hapat dhe veprimet në kohë edhe në momentin e caktuar. Ne nuk flasim a kanë qenë vendime drejta jo, veprimet, koha dhe momenti në veprime është shumë rëndësishme politik. Sa të jemi kthyer nderuar, e dashur dhe her pas ku po them mos i pas qeverisëm, a diçka më të thoj pas qeverisëm me kuptu nocionin. Çashtu që shokon edhe drejt çadit. Jo, sa kon drejt çadit. Pas qeverisëm. Jo, pas jo është jashtë kontrollit ton.
I pas qeveres që mërë se s'ka kontrol. Se kure patum kontrol? Jo, kina pas kontrol, zërni. Dhe kona si komandron ti që fiton brenda ditës medalja? Jo, qërë veri ju ka qenë kontrol, plot deqa aty sa. Pi kujt? Që unë të kanë drëgaj. Pi Radojqicit? Ka qenë mirë mojti e gjendje status quo kriminalitetit. Apo më gënë. Kus kanë guzu ata qytetarë? O jo, ja ke dho shkasin dorë. Shkasin, po nuk e ka pos... Ja ke dho në të ka dalë, më sigut. Nuk ka koqë ashtu, se ishku ja ke ngrej zhagat, që ka pos e më në kjo? Gjuricin. Ishku atje këshiltarët ko vend, tapi ki në salë, di policia ju. Shkoj në sëtë. Shkështë një sëtë policë që ashtu, që ka të gjanë. Nuk është njajtë. Kuptoni, nuk e ndihmoni qeverinë e Kosovës, as shtetin e Kosovës bjerim me këtë qasje. Besoni që si një mojnë bandit, as aty në ndirë, aty sëtë policia ju në qështë rinë. A e dinë. A ti shfaqen dhe se policia Kosovë. Por rinë, se sa ta policë janë supozu më konë integrum, ka në ndorheshe për një ditë. 60 orë. Po, në të rinë edhe 80 orë, zotin imaj. Atë punë ka policia. Jo, se ka qështu. Ka pak më ndryshe. Se kur ti ta bën veprimin e bën planin, këtë të regën që ato pa plan. Ska plan B. Në shkodë polici, nuk e di, a e kuptoni këtu... Jo, planin operativ policis nuk e kuptoni. Nuk e këtë pjesë në sigurisë. Po, politikat integruse... Po, ta shemi në sigurisë. Ta shemi në sigurisë. Edhe ata komandantat e policisë, edhe ajo polici në nështruhet në demokrasi logarithënjes kundrejt e zxedrëve, zotin Imaj. Nuk është kundër e kundër ta. Se, kush pëthet ndryshe? Po, pikresht. Po, kush pëthet ndryshe? Në trinë 6-etor, 8-etor, atë betim e kanë. Ata ka, jo, në trinë e kanë atë betim, po aty në duhet me kryu. Kosova ka resurset mjaftueshme me mësme pas gjatë tërë policin, që ta pa du me të hanë, po t'i s'pële me folë. E t'i zbatu vendimet. Po s'ka plan operativ. S'ka plan B. E më këton pëta me kompetencë që e di. Me të gjithë rezerva. Me shumë sene, nuk ka nevoj marë të që aty ku arë. Policia ju në Kosovës, po që kënë të gjithë rezervë, nuk e ka armatimin adekuat që do duhet a kishte. E shumë gjëra tjera. Ngon? Nuk është populacioni luftarake, policia. Operacionet shpejta me ndërhyjnë banda. Po jo në situata që mund më dhezë lufta. Jo më qfarë. Po operacionet ushtarake su një qojna se... Jo, luftarake, ishtë miqët, se ushtarake në...